Te kalimi I dallimeve me Bullgarinë edhe vitin e ardhshëm do të jetë një nga çështjet kyçe të Ministrisë së Jashtme, ka thënë në takimin e sotëm me gazetar ministri I Jashtëm Osmani. Lidhur me pritjet e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe fokusi I tij si ministër, Osmani tha se përsëri ka mesi janari duhet të formohet qeveria dhe për herë të parë pas 9 muajve të kemi dy qeveri politike në të dyja vendet. Kjo vetveti u jep mundësi më të mirë për bisedime thelpsore dhe te kalimin e dallimeve. Pres që vizita e paralajmëruar e kryeministrit Petkov të realizohet që në janar dhe të konstatohet një dinamik, një parashikueshmëri për periudhën e ardhshme. Lidhur me pyetjen nëse në qershor mund të ketë nisje të negociatave me BE-n, Osmani ka thënë se nuk duhet të lënë hapësirë që kjo çështje të hyjë në konflikt të ngrirë. Unë do të punoj ditë për ditë, por pa dhënë afatet e gjata që do të na relaksonin neve këtu, por edhe Sofjen e Bruxelin. Mendoj se kemi merituar negociatat, kërkojmë diçka që është e jona dhe e merituar, dhe vlerësoj se nuk duhet të lëmë hapësirë që dal nga dal kjo çështje të hyjë në konflikt të ngrirë. Ministri I Jashtëm Osmani gjithashtu njoftoi se në dhjetorin e vitit të kaluar, kolegja e tij bullgare Katarina Zaharieva I ka dhënë një propozim marrëveshje për zgjidhjen e kontestit mes dy vendeve. Siç tha Osmani, dy nënë të asaj marrëveshje kishin qenë kontestuese për Maqedoninë e Veriut, ku është kërkuar të nënshkruhet se gjuha maqedonase del nga gjuha bullgare, kurse kombi ka dal nga përpjekjet për çlirim nga perandoria osmane.